Procesi i vettingut jetik për zbatimin e reformës në drejtësi është gati për të nisur. Para ditën e kësaj të mërkurë, në zyrat e delegacionit të Bashkimit Evropian, u ngrit bordi i menaxhimit, i cili do të koordinojë punën e operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Pjesë e këtij bordi, i cili drejtohet nga Genoveva Ruiz Calavera, drejtoresh për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian, janë gjyqtarë dhe prokurorë të lartë nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në daljen e parë për mediat si drejtuese e ONM-s, Calavera tha se roli i bordit do të jetë mbikëqyrës dhe koordinues. Është e rëndësishme të përsëritet që operacioni ndërkombëtar i monitorimit po kryen një monitorim të fuqishëm të procesit të vettingut, por nuk merr vendime ekzekutive. Të gjitha vendimet përfundimtare në këtë proces do t'u takojnë autoriteteve shqiptare. Që nesër do të mbërrijë një ekip ekspertë shumë të kualifikuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, që veprojnë si vëzhgues ndërkombëtar afatshkurtër, që do të dërgohen për të monitoruar fazën e parë të procesit, që lidhet me përzgjedhjen e anëtarëve shqiptar të organeve të vettingut. ONM do të hartojë një rekomandim për Parlamentin Shqiptar përmes zyrës së avokatit të popullit, Bërimi Dije Calavera, lidhur me përzgjedhjen e kandidatëve për organet e vettingut. Por përfundimi i procedurës dhe emërimi i anëtarëve të organeve të vettingut do t'u takojë përfaqësuesve të Kuvendit të Shqipërisë. Pasi organet e vettingut të jenë krijuar, fillon faza e dytë dhe Komisioni Evropian në bashkëpunim me Qeverinë e Shteteve të Bashkuara do të sjellë një ekip afatgjatë vëzhguesish ndërkombëtar që do të monitorojë të gjithë procesin e vettingut. Unë mund t'ju siguroj se ONM-ja do të kryejë detyrat e saj me profesionalizëm, pashmëri dhe në përputhje me ligjin. Duke vlerësuar krijimin e një kuadri ligjor të plot dhe të gjerë për reformën e drejtësi, Calavera rikujtoi rekomandimin e kushtëzuar të Komisionit Evropian për çeljen e negociatave me Shqipërinë. This recommendation was very clear. Ky rekomandim ishte një pranim i qartë që Shqipëria ka bërë progres të qëndrueshëm në 5 prioritetet kyçe. Rekomandimi i Komisionit nënvizoi gjithashtu nevojën për të vazhduar me përgjegjësi këto procese reformash, nëpërmjet dhe po citoj, një procesi të besueshëm dhe të prekshëm në zbatimin e reformës së drejtësisë, në veçantë rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ndërkaq ditën e njëjtë përfundon afati për aplikimet për komisionet e vlerësimit, që do të bëjnë vettingun e të premten nispunë e operacionit ndërkombëtar të monitorimit.